Sokol Berberi, Darian Pavli dhe Mariana Semini, këta janë tre kandidatët për pozicionin e gjyqtarit të Shqipërisë në gjykatën e Strasburgut. Qeveria ka publikuar listën me emra që u përzgjodhën nga komisioni ad hoc, ku ishin 16 aplikantë. Kjo listë do i dorëzohet Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës për të përcaktuar emrin e gjyqtarit të Shqipërisë në gjykatën evropiane të të drejtave të njeriut. Këshilli i Evropës ka refuzuar më parë 3 herë listat me emra që qeveria shqiptare i ka çuar. Refuzimi është bërë për shkak se sipas Këshillit të Evropës nuk ishin respektuar procedurat për përzgjedhjen e tyre. Kandidatët e mëparshëm kanë qenë Aleksandër Muskaj, Aurela Anastasi dhe Sokol Berberi. Ishi gjyqtari kushtetueses Sokol Berberi ka qenë të 3 listat që i është çuar Këshillit të Evropës si kandidat. 3 emrat e rinj janë me një përvojë të gjatë në gjyqësori jurisprudencë. Darian Pavli ka 15 vite eksperiencë si jurist, Mariana Semini është profesore e magjistraturës dhe juriste prej 20 vitesh. Ndërkohë, Sokol Berberi ka qenë për 9 vite antar i gjykatës kushtetuese dhe jurist në fushën e së drejtës. Tashmë pritet Këshilli i Evropës nëse do të refuzojë listën e 4 që ka dorëzuar qeveria shqiptare apo do të miratojë një nga kandidaturat.